çfarë janë titujt e borxhit privat, letra tregtare dhe obligacionet e korporatave. Biznesi e fillon aktivitetin me kapitalin fillestar që vjen nga kursimet e ortakëve. Biznesi ka gjithmonë nevojë për financim që të rritet. Për këtë arsye, ortakët vendosin kapital shtesë, reinvestojnë fitime ose marrin hua dhe biznesi i vogël bëhet i mesëm. Biznesi i mesëm përfiton forma financimi që lidhen drejt për së drejti ose tërthorazi me institucionet financiare. Ai përfiton huamarrje nga institucionet financiare të mikrokredis, bankat dhe shitja një pjese të aksioneve të ortak të rinj ose tek institucionet të tjera financiare. Kur biznesi i mesëm rritet, ai kalon në kategorinë e biznesit të madh. Biznesi i madh njihet ndryshe me emrin korporat. Korporata kërkon financime të mëdha dhe mbështetet kryesisht te kredit që merr nga bankat, por jo vetëm. Për ua investimesh në vlera të mëdha, korporata mund t'i drejtohet edhe publikut investitor duke emëtuar dhe shitur letra me vlerë, ose siç njihet ndryshe tituj. Këto tituj letrash me vlerë quhen tituj të borxhit privat. Termi privat tregon se emëtuesi i këtyre titujve nuk është shteti, por sipërmarrja private, korporatat. Llojet e titujve të borxhit privat janë afat të shkurtra, letra tregtare dhe afat gjata, obligacione korporate. Investitor janë qytetarët dhe institucionet private e publike me fonde përkohësisht të tepërta. Investitorët blejnë letra tregtare dhe obligacione korporate dhe presin fitim monetar si interes mbi paratë investuara, pra mbi principalin. Fitimi shpërblen investitorin për kohën e bllokimit të parave dhe për rrezikun që vjen nga korporata si biznes privat. Rreziku më i madh i blerjes së letrave tregtare apo obligacioneve të korporatës është që emëtuesi privat, pra korporata, të mos mund të paguajë detyrimet. Ky rrezik ndryshon sipas korporatës dhe varet nga sektori ku operon, menaxhimi i suksesshëm, mundësitë e falimentimit dhe rreziqe të tjera. Për shkak se emëtuesi privat i titujve ka rrezik më të lartë, investitori kërkon një nivel më të lartë fitimi. Rreziku i korporatave përcaktohet nga institucione financiare të specializuara që quhen agjenci të vlerësimit të rrezikut. Agjencitë vlerësojnë me notë nivelin e rrezikut sipas kritereve financiare profesionale. Rreziku mund të matet edhe nga spread. Spread është diferenca mes çmimit me të cilin mblihet dhe shitet një titull borxhi në bursë dhe tregon aftësinë e një aseti për t'u kthyer në parakesh sa më shpejt dhe me kosto të ulët. Ky quhet rreziku i likuiditetit. Sa më i vogël spreadi, aq më shpejt i kthen investitorin në para titujt e borxhit, sepse aq më shumë likuid dhe aq më pak rrezik ka ai titull borxhi privat. Mëso më shumë për letra tregtare dhe obligacionet e korporatave. Ky material është përgatitur nga Bursa Shqiptare e Titujve dhe Junior Achievement Albania, me qëllim edukimin financiar dhe ndërgjegjësimin e publikut mbi mundësitë ndryshme të investimit.